Morali, në radhë parë, Partia Demokratike ka i etike në kufit e ekzistencës saj të ketë një kryetar partije. Rezultati ka të më të madh, por dhe kaosi që e ka shoqëruar Partinë Demokratike nga momenti i dhënës dorëheqjes së zotit Basha deri në momentin që po flasim, provon se partia ka nevojë për kryetar. E para, e dyta, morali i zotit Basha është i tillë që demokratët provuan sërish rikthimin e zotit Berisha, provuan sërish një koalicion po themi PD-PL teorikisht dhe rezultoi që nuk ishte fitues. Sot Lulzim Basha kthehet pas një akti pa precedent dhe që rigjeneroi Partinë Demokratike që ishte vendimi 9 shtatorit të 2021. Çfarë përfaqëson Basha? Kush e mbështet Bashën sot që po flasim? Basha ka meritën. Pjesa më e madhe deputetëve nuk e mbështesin dhe nuk kanë dashur që Basha të kthehet. Basha ka meritën se nisi procesin dhe është drejt mbylljes të deberishizimit të Partisë Demokratike dhe sot është fakt në Partinë Demokratike Sali Berisha ka zero influencë. Dhe këto zgjatimet e fundit që kishte në parti dhe këto se e dikush është e bukur gjatë gjithë kësaj periudhe zhvillimesh në PD ka ndodhur një fenomen vet identifikimi. Do të thonë personazhe të caktuar, deputet të caktuar nuk është se u stimuluan nga Partia Demokratike, nuk është se u përjashtuan pa shkak. U vet identifikuan dhe u përfshin në një proces që vinte në kundërshtim me statutin.